pse po shohim gjithnjë e më pak yje në qiell. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Numri yjeve që njerëzit mund të shohin me sy të lirë është zvogëluar në mënyrë dramatike gjatë dekadës së fundit. Shkaku është skyglo ose ndriçimi artificial, që më saktë do të thotë që shkëlqimi I atij shkëlqimi është rritur çdo vit që nga viti 2011. Shkencëtari Christopher Kuba nga qendra kërkimore gjermane për gjeoshkencat në Potsdam thotë se me keqardhje, vizualiteti ynë për yjet po zhduket. Ai dhe kolegët e tij e publikuan këtë zbulim në revistën Science. Ndryshimi në dukshmërinë e yjeve që njerëzit raportuan duke dorëzuar numrin e tyre të yjeve në një projekt në internet të quajtur Globe at Myth, ishte I barabartë me një rritje vjetore pothuajse 10 të shkëlqimit të qiellit çdo vit. Kjo sipas shkencëtarëve do të thotë se një fëmijë I lindur në një zonë ku shiheshin 250 yje, ndoshta do të shihte më pak se 100 yje në të njëjtin vend 18 vjet më vonë. Siç theksuan studiuesit e ndotjes nga drita Fabio Falci dhe Salvador Barra, duke parë imazhet dhe videot e tokës nga stacioni ndërkombëtar I hapësirës gjatë natës, njerëzit në përgjithësi goditen nga bukuria e dritave të qytetit, sikur dritat në pemën e Krishtlindjes. Ata nuk e kuptojnë se këto janë imazhet të ndotjes. Është si të admirosh bukurinë e ngjyrave të ylberit që benzina prodhon në ujë dhe të mos e pranosh që është ndotje kimike. Qytetet, veçanërisht në vendet e zhvilluara, ponderojnë dritat e vjetra të rrugëve me LED moderne që drejtohen më me kujdes poshtë, ku drita është e dobishme. Shpresa ishte që nëse drita drejtohej më mirë, situata do të përmirësohej. Por ka kaq shumë lloje ndriçimi, drita rrugore, dekorative, reklamuese. Pra, me të gjitha këto gjëra të kombinuara dhe ndoshta më shumë ndriçim në përgjithësi, ne po e përkeqësojmë ndriçimin e qiellit, thonë shkencëtarët. Sipas një studimi të vitit 2022 nga Agjencia Evropiane e Hapësirës, kostoja relativisht e ulët e ndriçimit LED po kontribuon gjithashtu në këtë problem. Agjencia e përshkroi këtë si një paradoks ndriçimi, duke shpjeguar, ndërsa revolucioni I ndriçimit LED premtoi të reduktonte konsumin e energjisë dhe të përmirësonte shikimin e njeriut gjatë natës. Në përgjithësi ndotja nga drita është rritur. Paradoksalisht, sa më I lirë dhe më I mirë të jetë ndriçimi, aq më e lartë bëhet varësia e shoqërisë ndaj dritës. Ndotja nga drita nuk pakson vetëm pamjen tonë për yjet. Është vërtetuar se ndikon në shëndetin e njeriut dhe prish modelet e gjumit. Ajo gjithashtu ndikon në sjelljen e disa kafshëve të natës, me një studim të fundit që e lidh atë me zhdukjen e insekteve.